Në Maqedoni u shënua dita e mësimit në gjuhën turke. Kryeparlamentari Tala Xhaferi për ta nderuar homologun e tij turk Mustafa Shentop dhe të pranishmit e tjerë foli edhe në gjuhën turke. Ve esen kler dilirum, Turkije gjumërjetli dhe slomës ilelbet jashësën, ilgini se të shikim edirim. Xhaferi uroi ditën e mësimit në gjuhën turke në vend, duke shtuar se Turqia është mik shumë vjeçar i Maqedonisë, si në të mirë, ashtu edhe në të keqe. I dozvolite da ja iskoristam ova prilika i vam, drag kolega, na site prisutni vo salava, međutu i na site naši sograđani, pripadnici na turskata zajednica, da vi go čestitam 21. dekembri, denot na nastavata na turski jazik vo Republika Severna Makedonija. Në ngjarje ishte i pranishëm edhe kryeministri Zoran Zaev, i cili mes urimave dërgoi edhe përshëndetje deri tek presidenti turk Recep Tayyip Erdogan. Почитувам председателе на големото национално собрание на Република Турция, дозволете од името на сите наши сограѓани да пренесете топли и искрени изрази на пријателство до председателот Ердоган, до турскиот парламент и до турската влада. Е креу кувенти турк Мустафа Шентоп, тоа се на Македони, ундије си на штопите вет, ндарса солите фалате президентит Ердоган. Шентоп është me prejardhje nga Ballkani, përkatësisht prindërit e tij vijnë nga Godanci, Vitis edhe nga Gjevgjelia. Kendimi evimde hissetmek dedim, bu bir mübalağa değil. Çünkü hem dil dediğimiz mucizevi yapı bizi içine alır, ruhumuzun ve varlığımızın bütün hissiyatıyla orada yaşarız. Hem ben kökenlerim itibarıyla da bu topraklara aitim. Dil varlığımızın evidir. Aynı dili konuşan insanların arasındaki coğrafi mesafeler ortadan kalkar. Halbuki aynı dili konuşmayan, konuşamayan iki insan aynı divanda otursalar bile aralarında bir uçurum vardır. Më 21 dhjetor të vitit 1944, për herë të parë në Maqedoninë e Veriut, fëmijët të nacionalitetit turk kanë filluar të ndjekin mësimin në gjuhën e tyre amtare. Kjo datë në Maqedoni është përcaktuar si festë kombëtare për pjesëtarët e këtij komuniteti dhe është ditë jo pune.